E mbyllëm pjesën e dytë të emisionit me raportimin që bëri gazetarja me shumë eksperiencë dhe kurajoze, do thosha, Anila Hoxha, e cila në fakt bëri një shërbim, se ndërkohë që vëmendja përgjithsisht dhe e televizioneve, po e gjithë atyre që janë duke punuar, është vendosur në disa spotet të caktuar, në fakt shërbimi i saj tregon dhe raporton që situata është shumë dhe gjeografia është shumë më e madhe, shumë më e shpërndarë. Kjo ishte situata që e pam, na e tregoi Anila Hygerta në Durrës. Sa kishë këtu live edhe që po e shoh. Se jam munduar që ti rri larg të paktën këtyre pamjeve. Ajo që ti nuk doje ta shikoje dhe prandaj kishëm nguruar të shkoje. Dëgjoj, sigurisht e thash, domethënë gjendja është vërtet e jashtëzakonshme, shumë shumë e vështirë. Familjar si po përballet ato rrugë të qytetit me ato pallate. Si mund është e çuditshme në fakt, të paktën në 18 vjet të jetës time që kam kaluar në Durrës, unë nuk mbaj mend që të kemi dalë ndonjëherë nga ndonjë goditje tërmeti. Dhe unë kam një memorje fantastike, domethënë jam shumë larg me memorien. Nuk mbaj mend asnjë moment till. Të paktën edhe më pas nuk mbaj mend të paktën të ketë qenë ndonjë goditje dhe kjo val kaq e shpesht goditesh me të njëjtën epiqendër në Durrës, sigurisht që ka një histori. Kujtojmë historinë e Epidamnosit apo Dyraut, domethënë është një zonë sismike, le të themi, por të mos bësh shkencëtare, por thjesht po kthehem pas në histori. Por ti referohesh eksperiencës dhe jetës tonë të kaluara. Sigurisht domethënë që nuk ka qenë të paktën kaq e nxehtë si zonë. Më dhëm shumë sepse në ato rrugë kam kujtime shumë të bukura, por ajo që më dhëm më shumë është situata ku gjendemi. Shumë njerëz kanë humbur familjarët e tyre, shumë njerëz nuk kanë, le të themi, siguri, nuk kthehen dot në shtëpitë e tyre, për të mos folur për këtë pjesën e hajduturisë apo të abuzimit me ndihmat që nuk dua ta përmend fare sepse është realisht shumë e shëmtuar dhe nuk mund ta bëjmë ne si popull një gjë të tillë. Domethënë, nuk dua ta pranoj që mund të ketë njerëz që të përfitojnë nga kjo situatë, nga kjo dhimbje dhe për të përfituar personalisht. Megjithatë, thënë kjo, jemi të gjithë në një situatë të vështirë. Kush sepse nuk rikthehet dot, sepse ka humbur shtëpinë, nuk mund të kthehet më në atë shtëpi. Duhet të presë që një shtëpi e re të rindërtohet. Frika e gjithëve neve se mund të ketë goditje të tjera për familjarët, për jetën tonë. Megjithatë, unë kam përshtypjen që një njeri ka shumë forcë brenda tij. Dhe në qoftë se po ta shohësh gjithë këto ditë, të gjithë jemi përpjekur me njëri tjetrin, nëpër telefona apo edhe nëpër rrjetet sociale, të lutemi, sepse ajo që të çon më një herë, domethënë është e dëgjova edhe tek ai inserti dikush e tha, domethënë është ti drejtohesh Zotit në mënyrë, domethënë të menjëhershme në ndërgjegje, të del nga shpirti. Dhe unë mendoj që me lutje, edhe pse ndoshta dikush nuk mund të besojë në Zot, por të pak të beson tek energia pozitive, tek universi. Dhe në momentin që unë, ti, tjetri, të gjithë bashkë, ne lutemi, do me dhenë, japim një energi pozitive drejt universit në shumic, le temi, shumë njerës, është bët një energia akoma më e fort. Dhe unë besoj shumë tek lutja, tek energia pozitive. Kështu që ndoshta është momenti edhe për të ndjerë më mirë me veten tonë, me familjarët, është të mendojmë pozitivisht, të vazhdojmë të lutemi në qoftë se e ndjejmë veten të pafuqishëm për ndryshuar diçka. Të paktën këtë e kemi në dorë. Mund të lutemi. Si ti ikim frikës nga e nesërmja? Jo, po vazhdoj pak në qoftë se më lejon aty ku e la Gerda, se me të vërtet është i qasësh problemit realisht. Shiko, Bjeta, pamet ju sa po për cëllët janë pjese makuteris, materializmit, janë pjesë e kaosit ku kemi përfunduar ne këto 30 vitet e fundit, ndërkohë që edhe një moment që kemi nevojë për shpirtëroren. Faktikisht janë dy element cilët gjendjen brenda qenies tonë. Materiale dhe shpirtërore është gjithmonë brenda njeriu, por është në një garë shpeshherë konfliktuale dhe në një garë që herë primare del materia dhe herë shpirtërore. E mira është që krijohet një farë balance. Unë nuk jam, ne shohim gjithë katastrofën që ka ndodhur, kemi parë katastrofa shumë të mëdha në botë, se sa kaq, Gerda përmendi rastin e Durrësit, dikur Durrësi u zhduk komplet, kemi nevoj për mesazhe shpresë, kemi nevoj të gjendemi pranë njëri tjetërit, ne po ngrihemi Bjeta, e kaluam momentin e parë, sigurisht do të jetë një rrugë e vështirë, derisa të stabilizohen të gjitha gjërat, derisa këta njerëz që kanë humbur
shtëpitë tyre sepse jetët nuk mund t'i kthejmë më. Po në një farë mënyre le të themi ne si shoqëri, si shtet, jemi përgjegjës për jetët e atyre që humbën. Sepse një pjesë e madhe e atyre godinave janë ndërtuar. Nuk kemi në momenti për të bërë këtë analizë, por një pjesë e madhe e këtyre godinave janë pikërisht shprehje e këtij materializmi, e kësaj materie që nuk pyet për asgjë, por pyet vetëm për xhepin e vet. Tani ka ardhur një moment t'i themi stop. Ne jemi njerëz, kemi nevojë edhe për shtëpi të bukura, kemi nevojë edhe për det, kemi nevojë edhe për pushim, po kemi nevojë mbi gjitha për siguri jetë. Kemi nevojë të gjendemi pranë njëri tjetrit dhe ky është momenti i duhur për të gjendur pranë njëri tjetrit. Besoj se në shqiptarët po e bëjmë mirë, nuk jemi vetëm, e gjithë bota po na gjendet pranë. Në çdo moment kemi reagime të shteteve. Para se të vija këtu, po shikoja, Turqia kishte marrë përsipër ndërtimin e 500 shtëpive. Emiratet Bashkuara, 3 milion dollar është vetëm fillimi. Papa para disa ditë është bashkoj lutjet, po gjithashtu edhe financiarisht, po duken simbolike, po Shqipëria nuk do jetë vetëm për këtë, ju garantoj. Mbi të gjitha, nuk është vetëm ngushëlluese. Është ngushëlluese këtë mbështetje dhe shpresë për humanizëm, këtë duhet të theksojmë. Ne kemi nevojë mbi të gjitha të japim shpresë dhe buzëqeshje njëri tjetrit. Kemi nevojë të themi njëri tjetrit, aq më shpejt do dalim. Do dalim, besoj që po ngrihemi bjeta, po e kalojmë. Nuk do të jetë një ditë, pakt edhe nëse fillojmë ndërtimin e kësaj infrastrukture të prishur sot, pakt do na duhet një vit. Kështu që kjo nuk është një çështje që kërkon angazhim një ditë, 2, 3, 4. Është një çështje që ne të gjithë shqiptarët duhet të kthehemi, ashtu siç thash fillim të herës, tek njerëzorja, tek humanizmi, tek dashuria, tek vlerat, tek respekti njëri tjetrit. Kemi një shprehje të madhe, bukë e kripë e zemër. Po. Ky është momenti i shqiptarëve. Ndoshta në një farë mënyre duhet të them, kemi nevojë për optimizëm, boll më ç'na ka gjetur, po kjo na ka gjetur. Ju e thash, nuk duam që të ndodhë më, askush nuk shpreson ndodhë më, por do ndaloja në një moment tek ajo pjesë që tha ju Gerta. Ka shumë njerëz shqiptarë të gjithë të varfër, të pasur, të gjithë po gjenden pranë, po lidhen me njëri tjetrin, por duhet të kemi kujdes. Është një moment ku ne nuk kemi vendi i engjujve. Ne nuk kemi shtetu i engjujve. Edhe këtu ka njerëz që abuzojnë, po të kemi të kujdesur. Unë do të thoja që gjithë shoqata, ata pronarët apo qytetarët po rrinin poshtë pallatit, thani la. Po ruajtur banesën e shkatruar, po ama është ka një diferencë. Gjithë viteve e hedhur aty. Do t'i kalojmë vjetat dal nga dal. Jo, ka një diferencë. Unë mund kuptoj, nuk e kuptoj fare, po të paktën një hajdut që ka profesion hajduturin, është e kuptueshme që në momente të tilla ka, le të themi, terrenin më të mirë për të errësirë. Ama unë nuk mund kuptoj një polic, një punonjës të shtetit që je për të ndihmuar qytetarët të përvetësosh ndihmat. Unë këtë se kuptoj. Gerta, kjo realisht domethënë është për te, domethënë çdo imagjinate. Gerta, kjo është prova që ne do kalojmë si shoqëri, sepse ato fatkeqet pothuajse e kaluan sprovën e tyre. Tash është reagimi jon, sa të sinqert, sa të ndershëm, sa modest do të jemi. Unë do thoja diçka tjetër. Do ketë financime, donacione pafund. Është mirë dhe nga fondacionet që do vinë, ato që janë prezente do vinë. Është mirë që të bëhet një koordinim dhe gjithë të financat shkojnë në një dorë, në dorën e shtetit. Shteti duhet i menaxhoj të gjitha financat që të anashkalojmë çdo lloj abuzimi. Le të them që vetëm një krahasim thjesht, ka shoqata bamirëse të cilat kanë ndërtuar pafund të vend, qoftë objekte kulti, qoftë shtëpia, por këto ditë keni parë pikërisht këto objekte që janë rënuar. Sepse një pjesë e tyre janë ndërtuar jashtë kondicioneve të inxhinierisë, pa leje ndërtimi e kështu me radhë, kështu që kemi nevojë por të mos marrë më shumë kohë, ti mbledhim gjithë donacionet e shtetit. Ndërkohë që shtëpitë sociale, për shembull, për marrë një rast tjetër, të Bashkisë Tiranës nuk janë prekur fare, s'kan pasur një krisje. Në fund fundit është shteti që ka përgjegjësinë të na japi siguri dhe garanci. Dhe bëj mirë se kështu edhe menaxhojmë më mirë. Kemi më pak rrjedhje, bëj mirë, qeveria ka ngritur këtë grupin e madh, këtë ku janë angazhuar, kryeministri është në qendër të këtij grupi të emergjencës, ministrat gjithashtu janë ndarë nëpër zona. Të shkojmë të gjitha financat në dorën e shtetit, në mënyrë që të reagojmë shpejt, të rindërtojmë shpejt, po themi, dhe të mos kemi firë. Sigurisht që ju thashë që mund të kesh frikë edhe nga kukurit kur shpërndahen, kështu është më frikë, po është turp ajo që tha Gerta, është turp që të qasem me këtë fenomeni të dhimbshëm
me personazhe ose me problematika të tilla. Nuk është ky momenti. Dhe shteti kam përshtypjen unë duhet vetë dorën në këtë pjesë. Stop. Nëse kanë ardhur për të ndihmuar Shqipërinë dhe shqiptarët, Shqipëria ka shtet, ka institucione, ka qeveri dhe aty shkojmë gjithë. Ashtu siç po bëjnë dhe vetë shqiptarët, në një farë mënyrë gjithë shqiptarët po donatojnë aty. Kjo është garancia e vetme. Ndërkohë që është momenti të japim njëri tjetrit sa më shumë buzëqeshje. Kemi nevojë ta kalojmë këtë traumë, më shumë dashuri, të jemi në krah njëri tjetrit. E kemi kaluar pjesën më të vështirë, po e kemi kaluar pjesën më të vështirë, por derisa të përmbyllet gjithë kjo katastrofë, sigurisht që do kemi nevojë edhe për energji të tjera pozitive. Ne do të jemi bashkë dhe do t'i kalojmë bashkë, siç jeta e njerëzit është me gëzime dhe me hidhërime. Ky ishte një pjesë e hidhëruar, po sigurisht që jeta vazhdon dhe gëzimet do të zejnë vendin çdo hidhërim. Të kthejmë buzëqeshjen. Fondit ton të energjisë ju harxhua një pjesë shumë e konsiderueshme. Kështu që është detyra jonë të rigjejmë ekuilibrat, pikërisht i transmetojmë qetësi dhe dashuri njëri tjetrit për të mbushur atë që humbëm. Kemi një memorie emotive që duhet urgjentisht ta rekuperojmë dhe ne jemi qenie humane, jemi inteligjent, do ta bëjmë se s'bën këtë gjë, për sa kohë jemi në krah të njëri tjetrit. Gjeta, unë do doja të thoj këtë, e shoh pak edhe si koincidencë këtë faktin që ndodhi pikërisht në atë datë 2-3 ditë përpara festës tonë të kombëtare të flamurit. Dhe unë kam përshtypjen ashtu si që ishim përgatitur gjithë për të festuar gjithmonë këtë shtetë, për qënë si gjithmonë nacionalist. Dhe ishte një loj, le themi, koincidence për të nga treguar. Nuk erdi në mënyrën e dur, po ama jemi bashkë. Ama për treguar që edhe në ditën e flamurit dhe në ditën e çlirimit ne jemi për njëri tjetrin. Do me thënë, jemi një kom shqiptar pa kufi. Do me thënë, unë tregua qartë. Do me thënë që jemi pa kufi dhe duhet bëjmë shumë për njëri tjetërin si gjak shqiptar që jemi. Dua ta shoh në këtë mënyrë. Faleminderit Hygerta, faleminderit Ariana, faleminderit Ermir për gjitha mendimet dhe qetësinë që në një farë mënyre, më duket sikur edhe përmes zërit tuaj e kthyem disi tek shqiptarët. Faleminderit edhe juve që ne keni ndjekur në këto transmetime me urimin të prenë në paqe shpirtrat e gjithë të humburve nga ky tërmet, por të munden të ta gjejnë sa më shpejt dhe qetësinë e shpirtit për të menduar për jetën, për fëmijët, për gjithë familjarët, kudo që ndodhen ata që kanë humbur shtëpi dhe ata që janë trëmbur më së shumti nga këto lëkundje. Ju faleminderit edhe juve që na ndoqët.